Të nderuar shikues, është koha tani të zhvillojmë edhe bisedën e parë në studio. Me mua në studio është profesor Dr. Behram Hoti, një ndër veprimtarët e dalluar të kauzës kombëtare, intelektual, koordinator general i lëvizjes kombëtare të pajtimeve të gjaqeve nga viti 1990 deri në 2002, si dhe romanier e shkrimtar i mbi 38 veprave letrare ku përfshihen prozë, poezi, romane, dokumentare, historike e të tjera. Profesori është në studion tonë për të folur tani për librin e tij të fundit, i cili ka pak ditë që është botuar. Flasim për këtë libër që mban titullin Dashuria për vatër dhe adhe nuk shuhet kur, dhe do të na tregojë më shumë rreth këtij libri, se çfarë përfshin dhe gjithashtu edhe për projektet e tjera në cilat është duke punuar pa ndalë. Profesor, përshëndetje, mirë mëngjes dhe mirë se na erdhët në studio. Mirë që gjej, ndërime, e bekime, e urime, e bekov Zoti këtë dhe edhe këta dhe, edhe këta argat këti dheot, atë dheot, të ja fillu prej, jush, e të tjerë që në shohin e në ndëgjojnë, Zoti e bekov të Kosovën, Zoti e bekov të kombin shqiptar, Zoti e bekov të njerëzimin, sepse kombi shqiptar është komb bujar, fisnik, e njerëzor dhe ka dëshirë vazhdimisht që mos ta përmend vetëm vetveten, vetëm veprat e vetvetes, por të gëzohet me veprat e mbar njerëzimit. Sigurisht. Faleminderit shumë për urimet dhe uratat që bët dhe pikërisht me këtë dashurim për adheun ju dhe keni botuar këtë libër për cilin edhe do të flasim sot në studio. Çfarë konkretisht ka brenda këtij kopertine? Libri është i 38 me radhë, po është projekt i veçantë. Kjo është libri i parë i projektit të gjenocidit, të pushtuesve. Që nga viti 1900 është një ditar, që nga viti 1900 e deri në përfundimin e 3 luftave 2002. Kam pas fatin që t'jam pinjodh i një familje, i dashamirëve të asoj familje, i miqve dhe i adhëtarëve të asoj familje që qysh nga fëmëria, nga baba im, nana ime, e të tjerë, kam ndëgju, jo përjetu në atë kohë, po i kam ndëgju, edhe përjetimet e mija kanë qenë, sidomos jemi në muajin janar të këtij viti, dimër, okupatorët, këtu kam fjalën për Serbinë, vazhdimisht në muajin janar ka bo masakra të jashtëzakonshme gjithmonë. Këte jemi është dëshmitar këtë bota, është edhe momenti që të tregohet se pikërisht muajin janar të vitit 1945 në krejt Kosovën Serbia ka bo masakra. 1945 pjesa dërmuese e partizanëve në atë kohë, që kanë qenë në për Drenicë, në për Shartë Bajgores, në për Llap e të tjera, kanë qenë të uniformuar me amblemin si partizan të luftës ndërshmimtare të Jugosllavisë, por ata kanë qenë qetnik që kanë bërë masakra. Për shembull, atëherë u dasht populli të organizohet vetvetijo, sidomos në Drenicë e në gjithë Kosovën në krye me komandantin legjendar Shaban Polluzhen, që ta ruajnë dhe këtë frymëzim e patën gjeneratat e reja. Deri me kohën që shkojnë luftat, që 3 luftat që shkojnë që jam dëshmitar dhe pjesëmarrës e tyre, Adem Jashari. Libri tjetër që do të vjen është pikërisht libri Kosovë t'i falim gjaqet. Nuk do të zgjatë shumë. Ja këtu është Adem Jashari në tubimin, në faljen e gjaqeve në fshatin Likovc. Unë jam nga Likovci, Skënderoj Dernisës. Në këtë libër që është mren,
bëhet fjalë për arsimin, për kulturën, bëhet fjalë për pos masakrave, bëhet fjalë për organizimin e Brezit të ri, për demonstratat e vitit 68, për burgosit, pastaj demonstratat e Tetënishës, për dëshmorët e kombit që kanë dhënë jetën para luftës të fundit, luftës qërimtare të fundit, po edhe luftës të fundit këtu. Do të thotë është ngjarje historike të cilat ju vetë i keni përjetuar dhe keni marrë shënime, nuk është se ka botimet e autorëve të tjerë. Janë gjitha, do të thotë, përjetimet të juaja të cilat ju i keni sjellë të përmbledhura në një libër. Përjetimet e mia, sidomos të viteve 60-ta, 50-ta e deri sa e mbarum luftën. Në këtë libër janë shumë dëshmorë, shumë adhetarë, në barë të Kosovës, sepse është një apel që të nderohet atdheu, që të mos harrohet atdheu. Kudo që është shqiptari, kudo që jeton, ai të mos e harron atdheun, sepse pa Zot nuk ka atdhe. E pa atdhe nuk ka as Zot. Pa atdhe nuk ka as komb. E pa komb nuk ka atdhe. Për këtë arsye, libri është pak më i veçantë se librat e tjera, edhe ndoshta kam fillu për herë të parë me u kushtue Kësaj çështje. atdheut ashtu sepse kam edhe moshën që duhet me u kushtue edhe më shumë. I mendojnë më shumë këto gjana. Ndërkohë, pra dhe libri i ardhshëm i cili shumë shpejt është duke u përgatitur. Do të jetë një trilogji. Kjo është vepra e parë. Dashuria për atdhe nuk shuhet kurrë. Mandej vjen vepra tjetër, Kosovë ty t'i falim gjaqet, dhe vepra tretë e trilogjisë do të jetë atdhe ti ma largon vdekjen. Nuk po flasun, po flet Kosova. Nuk po flet vetëm Kosova, këtë Shqiptaria, sepse vetëm atdheu mundet Kosovës me largu vdekjen, vetëm atdhe të punu për atdhe mundet me largu mbarë Shqipërisë tonë dhe kombi shqiptar ka është vdekjen. E shpresojmë se fjala vdekje nuk është fjala e fundit. Shpresojmë se fjala vdekje nuk është fjala e fundit. Profesor, ku munden me gjetë ata që duan me lexuar këtë libër? Libri do të shpërndohet nëpër biblioteka. Do shpërndohet nëpër aty rafte ku shiten të gjitha, por një pjesë e madhe e librit do t'jipet falas për ata dëshmorë, për ato familje që kanë sakrifikuar dhe kanë dhënë jetën për atdhe dhe për liri. Do të jetë një kujtim sigurisht për familjet e dëshmorëve të cilat vetë përmenden në këtë libër. Mirë, unë shoh që ju do të jeni vazhdimisht aktiv me punime dhe ne do t'ju presim edhe herë të tjera për të folur edhe për librat e ardhshëm, duke ju falendëruar shumë që gjatë kohës sot ishit pjesë e programit tonë. Nderime e sukses e përjetorshëm kulmin e ri këtij televizioni, se pa këtë televizion na do të ishim thellë në bunor në dhej. Por ne e kam një lutje, as nuk është urdhër, po është lutje, as nuk ka propozim, po vetëm lutje, që brezat që vinë, mos largohen, mos të lëshojnë Kosovën. Dhe ka do që të shkojnë, mos të harrojnë bunarët e vjetër, gjeneratat e vjetra, po nëse i harrojnë, bile mos pështynë to. Me këtë mesazh shumë do me thënë, nëse përmbyllim edhe bisedën, përso duke shpresuar takohemi shumë shpejt me librat e ri të cilat jeni duke punu. Faleminderit shumë edhe njëherë, ishte kënaqësi t'ju kishim në studio. Faleminderit. Të nderuar shikues, u kemi përfunduar bisedën e parë, do të shkëputemi për pak marketing, kthehemi me rrjedhën e programit tonë. Debate.